Jaku jemi rikthyer në këtë pjesë pas publicitetit dhe do dalim tek një tjetër personazh që besoj doni shumë. Ajo në fakt ka një listë gjatë datash, eventesh, fitoresh pafund. Nuk ka njëri, nuk besoj që ka njëri që nuk e njeh në Shqipëri, sepse ajo nuk është thjesht sportiste, është sportive mbi të gjitha. Dhe po ju lexoj pak, është atletja shqiptare që ka thyer më shumë rekorde kombëtare dhe ka fituar më shumë medalje. Kampione shqiptare dhe rekordmeni absolute në 50, 100, 200, 400 metra dhe 110 metra. Ka thyer 5 rekorde kombëtare. O zot sa shumë. Ka marrë 4 medalje ari në takimet ndërkombëtare, 2 herë nën kampione e Ballkaniadës, 12 rekorde kombëtare për të reja, 7 rekorde kombëtare në salla të mbyllura dhe 4 kombëtare në outdoor, ato që quhen në salla pra jashtë. Nuk e di, a doni më apo jo, unë them që mos lexoj më. Vjen Klodiana Shala. Mirë se vjen. Mirë se më gjeta. Mirë se vjen, mirë se vjen. Kam qenë duke menduar, do ulem dhe njërë të ti koltu kukuq apo jo? E kishe menduar në më thënë, pse të intrigon e i koltu kukuq? Ti më shumë. Unë më shumë, sa e mirë që është. Për para se të ulesh, ti e di që nuk është thjesht një koltuk i kuq, por kur ulesh te ky koltuk i kuq, aty flet zemra. Për mua. Aty flet zemra. Lumun. Do flasë zemra sot çfarë do na sot më duket. Shkëlqen Klodi. Se kemi edhe kohë pa u parë, shkëlqen. Më bëj të shoh si gjithmonë në formë të jashtëzakonshme në fakt. Shohim pak klipin që kemi përgatitur për ty. Patjetër, më kënaqësi. Ajo njihet si atletja shqiptare që ka thyer më shumë rekorde kombëtare dhe ka fituar më shumë medalje. Më vjen keq që e them dhe kam thënë shpeshherë që nuk kemi kulturën për sport. Klodiana Shala e nisi karrierën që kur ishte vetëm 14 vjeçe, edhe pse sot është larguar, ajo e mban sportin gjithmonë mik të shpirtit. Nëse ke një shoqëri të mirë, duhet të jesh i pastër. Por a ka një mashkull në zemrën e Klodianës? Nuse, qefi mamë u bën nuse shpirt? Ajo ta plas të vërtetën në sy, është një femër e fortë, me sy të kristalt dhe të patrembur, mbi shpinë rëndojnë mira sakrifica. Të jesh vetëm në Shqipëri është e frikshme. Unë s'kam parë kur interesin. Unë në përgjithësi, edhe pse jam zhgënjur shumë nga këto që kam bërë, por Zoti është i madh, kështu që nuk jam pishmak. Por cila është pika e saj e dobët? Nuk është se unë e ja shpreh mamit. Aha. Po ajo është pika ime e dobët. Klodiana vjen në Seluan Topi për të rrëfyer të vërteta të padëgjuara më parë. 3 2 1 Klod, ti ftohe shumë në për studio televizive, veçanërisht për atë që je më ekspert, po unë për shumë jam kurios dhe di shumë pak për jetën tënde, për fëmirin tënde. Mund të nga tregosh pak? Unë kam një vla. Vlaj është mi madhë, unë jam e vogël. Cila je këtu, në këtë foto? Kuptohet ajo që do me u hedh nga karroca. Një vla është i pari, pak me flokë më gjata, a i është gjithmonë ka qenë në mbrojtje time, po ka qenë në i urtë gjithmonë dhe vazhdojnë të jetë i urtë. Ma ka... Ishe ti që nga cmoje, që e bezdisje? Unë e mbroja. Nga kush? Nga çdo kush. Vërtet, zishe me edhe me qunat e lagjes për të? Unë isha komandant e lagjes. Qëfar thua? Tu jam me... si gjithmonë, ne të Shqipërisë, fëmit shkojnë gjithmonë me racën e mamit. Shqy që të foto është goca e dajes, goca... Kushë rinë nga mami, pra, e kuptoj. Po, ja i mvlajë, shikonë se si rinë, këtu. Kërë ti gati... ka marë topi në borës, dhe ta i topi borës ka një gurë brënda, që unë kur gjuja, të mërësha një shinjestë. E vërtet, e mbajnë mund? Normal. Se, pra, pas ke shënë. Po si adoleshenta si ke shënë? Me thënë të drejta, adoleshencën nuk e mbaj më në fort, nuk kam marrë pjesë në për parti, diskot, sepse unë kam filluar stërvitjen 13 vjeqë, dhe isha kufizuar në gjdo aspekt. Shqy që shkoja në shkollë dhe ikja me vrap në stërvitje. Në stërvitje të Liqeni, që Liqeni ka qenë në shpia i me dy, do thoja, po në fakt në shpive të në flie. Kurse Liqeni ka qenë para ditën, bas ditë isha non-stop aty me orë të tëra.
Dhe adoleshencën time nuk është që e mbaj mend shumë. Se si... ke shijuar më shumë se sa se mbaj mend, me sa kuptoj. Nuk e kam shijuar, po. Adoleshencën... Po puthin e parë, e mbaj mend? Puthja parë ka qenë 19 e pak. Ishe bërë adulte. Një fel kam mbushur në gusht 19 dhe... Nga marsi viti tje duke mbush 20, jo, 18, pa mbushën 19. Si ka qenë ajo puthje e parë, na trego pak. Se mbaj mend, sakt. E mbaj mend se më ke amputhur, po se mbaj mend. Okej. Po se mbaj mend se si ka qenë. E themi dot me kë apo është sekret? Kam bashkëtuar për 14 vite, kështu që nuk është sekret. E kuptoj. Është ish i dashurim, sepse kemi bashkëtuar, s'kam qenë fejuar dhe as martes, po pastaj u bë trajnerim taulante. 14 vjet bashk. Yes. Si mund t'i përshkruash këto 14 vjet? Si ishte kjo dashuri për ty? Me sa kuptoj dashuria e parë, edhe dashuria jetës. E jetës, atë nuk e dim sepse ka jeta përpara. Ka jeta përpara, kështu që dashuria jetës. Në atë moshë jemi normalisht atëherë na duket është dashuria jetës. Po 14 vite nuk janë pak, sepse njohur 18 e gjys dhe 19 dhe ndar 33 vjeçë, kështu që janë goxha vite. Un kam një tip që dhe po të kem diçka të keqe, nuk mundem ta them, sepse jo nuk mundem, nuk dua ta them, sepse 14 vite nuk janë pak, nuk më kam mbajtur njëri me zorë, ma aq kohë sa kemi respektuar njëri tjetrin, në momentin që nuk patëm më respekt për njëri tjetrin, u ndam dhe kjo mendoj që është gjë më e mirë që nuk mund të rihet me një person sepse thjesht për hatër të mamit apo të fisit apo të llafeve të njerëzve. Njeriu femra, jo vetëm femra, po dhe mashkulli duhet të respektoj veten e vet në radhë parë, duhet ta vlerësoj dhe jeta vazhdon. Ai vazhdon karrierën mbas medaljeve të mia, kështu që gjithmonë kur merr medalje dhe kështu e uroj se ka meritat e veta. Uron atë se ai sot është përkrah një tjetër sportiste, një tjetër kampione apo jo? Luizës, po. Të Luiza Gegës. Luizën absolutisht edhe Luizën, sepse Luizën pothuajse e kam rritur vet, si Luiza dhe shumë sportistë të tjerë, shtëpia ime ka qenë gjithmonë e hapur. Sepse thoja gjithmonë mua sikur më sjell Zoti gjithë njerëzit që kanë shumë probleme, që nuk kanë mundësi dhe unë dëshira ime ka qenë siç kam ecur unë përpara, të ecin të gjithë kur kanë vullnet dhe kur kanë goxha rezultate, pse mos të ecin dhe kjo ka qenë parimi im në jetë, pavarësisht se e din apo nuk e din, për mua është e bëj me dëshirë shumë të madhe që çdo kush të eci përpara. Unë për shembull gjithmonë nuk kam për t'i haruar kur trajnerit tim, zyshës time, Liliana Beleri dhe Sabri Beleri, që ato më kanë zbuluar, pavarësisht që unë isha shumë e shkathët, dhe, por ato më dhanë shtysën, ato më dhanë dorën e parë, që unë arrita aty ku dola, sepse unë rezultatin e parë nga më të mirët e kam kapur, kur kam qenë 14 vjeçë që kam dalë e katra në lërat olimpike rinore në Bath të Anglisë. Unë isha 14/15 dhe aty ishin U23 deri në 23 vjeç dhe absolutisht ishin një rezultat jashtëzakonisht shumë i madh. Kështu që vetëm kur nuk e haroj profes, kjo është olimpiada pare ime në Sydney, që ka marr pjesë në 400 metra. Mos gabojmë, pa transmetuar asnjëherë. Era parë sot. Era parë sot. Jo vetëm këto, po dhe fotot e mia të vogla era parë sot. Që i ndanë me ne, me Seluan Topi. Ja dhe flaka e olimpiadës. Kaq shumë trofe, kaq shumë gara, kaq shumë medalje. Unë i përmenda disa, vetëm disa prej tyre. Unë jam në 60 metra, jam në 100 metra, jam në 200 metra, 200 metra sala të mbyllura dhe sala të hapura, jam në 400 metra sala të hapura, sala të mbyllura dhe jam dhe në 400 metra me pengesa. Të jam 5 disiplina, 5 rekorde, kampione Ballkani prej shumë vitesh, 12 rekorde kombëtare, kampione në mesdhe, një duar trokidhje për këtë kampione të madhe që kemi. Janë shumë në fakt, dhe kur më pyetën se sa medalje ke,
Nuk i kam të numruar të gjitha në fakt, sepse duke ndruar shpin, më kanë humbur dhe disa, thesaret e mi, po gjunaf. Po. Ti tashmë je larguar nga sporti. Vim në një moment që do doja të ndaleshim, një ditë mos gabojmë para garës më të rëndësishme në lojrat olimpike të Londër 2012-ës, u rëndove nga gjendja shëndetësore dhe të kanë marrë me barele, apo jo? Një ditë para, unë kam kapur normat për Londër 2012, në 200 metra, dhe isha një nga 12 rezultatet më të mira të kohës në 2012. Dhe si çdiet, kush e kupton atletikën, 200 metra është gara shpejtësisë, kuptohet që janë sportistët me ngjyrë, sepse janë më të fortët e shpejtësisë, dhe me të vërtetë ishte një rezultat jashtëzakonisht shumë i madh dhe shpresoja që unë do vija në finale. Dhe nga terrenet e këqija që unë stërvisja malorën te liçeni e bëja telef çdo ditë, duke vrapuar aty te betoni. Nga terrenet e këqija dhe betoni shumë i fort, unë pata një lëndim shumë të madh që në Shqipëri nuk ma gjetën se ku e kisha lëndimin, thjesht më thonin jo gjuri, jo këmba, jo të rreqe, ndërkohë unë kisha shumë dhimbje. Dhe kur shkoj në Londër, fati keq dhe fati mirë për shëndetin tim. Fati keq sepse unë nuk atë ëndër që ëndëroja dhe për kaq vite që unë isha stërvitur për 20 e sa sekonda që është gara, nuk munda do të hyja në garë dhe një ditë para përfundova në barel dhe shkova në spital dhe u operova në shtyllën kurrizore, kur nga terrenet e këqija më ishte dëmtuar shtylla kurrizore dhe kishte ikë lëngu që neve kemi në shtyllën kurrizore. Dhe prandaj them fat i madh sepse që isha atje. Isha në Londër dhe ishte një operacion shumë i vështirë dhe ishin doktorët më të mirë të botës dhe unë operova atje. Si ishte fat i madh për mua për shëndetin tim. E kuptoj, por ishte ama momenti vendimtar që i dhe fund absolutisht të garave sepse si e përjetove se s'është ishte vendim që e more ti, thej që nuk do, jo, nuk do garoj më. Nuk mundesha dot që unë të vrapoja më pasi unë kisha një rikuperim pastaj një 6 mujor dhe mosha bën të vetën sepse unë 33 vjeç jam dëmtuar Londra dhe aty pas të mora vendimin se dhe një vit kohë do kisha, një vit unë sa të merja vetën, sa të rikuperoja, sa ishte shumë problem dhe u marrë vendimi që unë nuk mund të vrapoja dot më. Do doja të flisim pak për të ardhmen. The pak më përpara u jeta është e gjatë the, kur të pyta pak për dashurinë. Ka sot një dashuri të re për Klodiana Shalën? Po edhe mund të ketë. Edhe mund apo ka? Po të ma bësh mbas një muaj këtë pyetje, do të ta them më saktë. Jam duke e parë. Tani si bie, ta ndalojmë transmetimin e, do të thonë xhirimin e. Vazhdojmë pas një muaji. Kohët e fundit jam e lumtur, por se sa do zjasi nuk e di. A do ta mbyll, a do t'i plotësoj mamit dëshirën që më të shmendi? Se çfarë të thot mami? Ne flasim 10 herë në ditë. Po. Zjohem gjës. Hama. Hama. Ora 6:30 mëngjesit. Pse ka qerët mami, keni gjë? Jo, kot për pys, keti ndë një gjëtë re. Mami folëm rom në orën 10 darkës, asë gjës kam. Tani, që shtja që ne mami jot nuk nga ka thënë këtë që po thua ti, nga ka thënë diçka tjetër komplet. Dëgjojmë pak, dëgjojmë pak. Gëzojmë që je mirë, po du shumë, je krenaria i, je shpirti i, je përgjith. I love you, I love you, I love you. Të ta, I love you, pra, të do shumë. Ishte një mesaj në... Ku mamin jo? Ne nuk ka njëri që mos arim të kapim. Mamin tim si ja ka numrin kërë shumë pak veta. U mamin e majkë shu si në kubator. Pse? Pa shu e mbaj. Se prej shumë vite shë kemi pak të smur. Shë që unë nuk e ndjerë kur. Dhe kjo është foto pare mamit. Sepse duaj që njerëzit të mbajnë mënda shu si që ka qenë. Mamit imi kam pas tonë shpesherë në Tereza.
Por si që thash, unë... unë nuk e shpreh fort mamit, unë kam pas një lidhje shumë fort me babin, shumë fort, çdo gjë babi dinte. I fel, po ta kishe babin sot, babi do të të thonte se me kë flet Klodi sot. A i dinte çdo gjë. Dhe kur unë mund të më pëlqente diçka ose i pyqa babin, si të duket, të flas, ti flas, të takoj, të pi kafe. Kurse mamin, e qa më bëre. Mamit se kam thënë kur, thash, jemi të fort këshu dhe se kam thënë kur që sa gjam të dua, po këtë jo. Edhe mami, është e rapar që për e thotë. Para një muaj më tha, zemra mamit je shumë e bukur, dhe unë jam dhe telefoni mora ti vla. E, e di që më tha mami sot, ha, më tha që je shumë e bukur. Jo, tha, s'ka mundësi. Se nuk ta shpreh, po thua. Nuk e shpreh, ndëse dhe kur merja medalje, babi ishte ai që unë isha princesha, mbretresha, isha më e bukur, kur vishja unë i thësh, ha, ba, si duket kjo për emision? Pff, bab, ti dhe thes dhe veshësh je më e bukur dhe ot. Kurse mami ishte, hajtë ma, si kur si të shak e boti, ha? Të shumë medalje pra ka marrë, që të bëj? Arkitektës jam me bo palatë, medalje marrë. Nëse ti do, me që është hera parë që the, të thotë të dua, pa mërësi se the anglisht, do që ta të gjemë sërish? Jo, jo se do më fikësh, pas e do më bësh për spital. Unë doja me të thënë që mamit unë kur një nuk e kam thënë që të dua të kam gjanë, po gjithmonë për spitale, unë jam ajo që i rite koka, me ditë të tëra se operacionet a shu i ka pasur, të shpeshta, ka vuajtur, për kur s'ka thonë që nuk jam mirë biles, në spital në Athin, mami ishte operuar dhe kishtë mbuluar ftyrën, dhe unë i them qëfar ke dritën, ajo që mos të më thonë të mu që ka dhimbje, jo, thot, drita nuk për më përqen shumë. Por po që ishte si për të smurës tjetër, dhe unë tani në orën 4 të mëgjesit, kisha vënë një këmbë në një cep, një këmbë në një cep, dhe si për aset gruas, ajo greke, dhe unë tani kisha ypë si për dhe për me fikë poqin, se nuk kishte, ashu ishte spitali, që nuk kishte qelsin për ta fikë. Dhe shikoja të plakën që trëmbët, e, o, që vëndë, se, ka qenë paka e pjesë e racizmi që a shqiptare, ku shë di që pëmbona, po më mbyta, ku e dion se qëfar. E i kthejmë aset i thëmë ri urtë ri, se mami im nuk do dritën, këshu që s'ka shancë. Ajo është gjithmonë mi fjallë, nëse ajo më bë një, se nuk kanë kohët, ajo e din që parën, dora ime është duke e pritur. E kam pavarësi që nuk shprehem. Po pse nuk shprehesh, ose nuk e ndjen nevojën? Tja thuash? Është faja sajtë. Sa e në kam suar timi të fort, mos të ankojemi. Mirë, sot ajo të tha tre herë të duat. Era parë, që ajo e din që unë japë hitëm për atë, e din shumë mirë që sakrifikuar, gjithë të kush duhet të bëj sakrifisën për prindrit. Unë kisha babin, me mami një sikur ishim më të fort, më të përgatitur, pasaj pjesa babit më vuri poshtë. Por, fëmijët duhet bëjnë shumë për prindrit. Dhe unë kam sakrifikuar, po thuaj se dhe jetën për ato. Dhe e bëjmë e qefi më të madhë deri në minutën e fundit. Nuk bëjmë pishman, pse unë nuk kam fëmin tim, apo shumë gjëra tjera. Babi ka një vit që kanë ndruar jetë, apo jo? Për pak. Dhe doja të lexoja pak fjalë se si ti e përshkruan babin tënd. Bab, njeriu më i shtrenjtë, motivi i ditëve të mia. Ti që më jep shpresë, shumë kuraj dhe që ndihesh e krenar, edhe kur unë mund të gaboja. Ti dukesh shumë e fortë sot, Klod, apo jo? Mendon që njeriu e bën të fortë edhe dhimbja? Absolutisht që po. Njeriu fort, njeriu që ka një shtyllë kurizore, ka një dashuri ndër vete, absolutisht që bën fort. Unë jam bërë, mami është e përgëdhelur a babit, në fakt. Babi ka qenë
Të njëjtën gjë është dhe një vëlla. Ndaj femrës ka një përkujdesje të frikshme, sa unë shpesh e ribërtisha, e, je shqiptar, se nusën e ka pasur amerikane, nuk duhet jesh kaq shumë, por kanë qenë një çift shumë i bukur bash, kanë qenë të dashur. Unë s'mbaj mend që ime mëm dhe baba im të kenë përfolur ndonjë që të thënë, o, ky, o, ai. Mami ka qenë përgodhelur edhe kur hante mishin, babi ishte që i bënte fije, fije, se mami nuk e donte kockën, nuk do të dhjami, nuk do të asgjë. Por na kanë bërë të fortë të dy, sepse me të vërtet kemi pasur halle dhe mendoj që shpesher, kush e dashuron jetën ka shumë halle. Kush e merë shumë letë, kurse neve mendojmë shumë për gjithë. Unë mendoj shumë për gjithë, në faktë. Ti the, pak më para, vetëm pak qaset e kjo pjesë që jam gati sakrifikoj në çdo moment dhe në të frymën e tyre të fundit, pa dyshim, edhe duke sakrifikuar dhe faktin që ti vetë sot nuk e fëmi, po e dëshiron? Dëshiron një familje, dëshiron të kesh fëmi? Po, absolutisht, kush nuk është ajo që nuk do një familje. Normal që të gjithë duan familje, sepse familja është lindim për të krijuar një familje. Lindim për të jetuar. Unë mendoj që ka një jetë që njerëzit duhet të bëjnë sa më shumë fëmi. Unë në ndërime ka qenë të kemë 5 fëmi. 5? Po. Sot? Jo, them sot sa mendon. Me mosh. Është e vërtet që ke tentuar të birësosh një fëmi? Para shumë vitesh, po. Jo sepse nuk mund të bëja atër, sepse ka qenë, do kem qenë 28 vjeqe ose 29 atër. Por, si shtash, mami timi kam pasë të nën Tereza dhe kam frikë se unë po e trashëgoj. Dhe unë kur shikoj dikë që po vuan dhe këshu, më dhimset dhe... Them, pse vetëm unë ta jetoj këtë jetë, t'japim një shans dhe dikuj tjetër se gjunaf. Unë do doja ta vazhdoni me orë të tëra këtë intervist, po e kam të pamundur se kaq është koha televizive. Për ta mbyllur bukur, je lumtur sot? Absolutisht, me surprizën që më ke bërë me mamin është... Keni arritur që... Lutem dhe falendurëm që ishte me ne. Nëse më lejon një ngacmim të fundit. Ti kam lejuar të gjitha, besoj. Besoj e ndjek Djolën, që ti themi publikut, Djole Dosti, banorja më, le themi ndër banorët më të reja në Big Brother VIP, është Mikesha, jotja bashkëpunore. Absolutisht. E ndjek, si po të duket? Në fakt, Djola, javën e fundit nuk më ka telefonuar dhe e kuptova kur e pashte Big Brother. A se dije që do hynte? Ja. Sepse po të më pyeste, nuk do ta kisha lejuar. Më fal, po. Jo, s'ke shmendim. S'ke falje fare, po pse? Duhet ta kuptoj pse. S'ke shmendim im. Pra vetë ti nuk do të hyje kurrë. Unë absolutisht jo, jo. S'kam unë nuk e di se çfarë mund të tregoj në atë shtëpi me një fjalë thjesht për të gatuar apo për të larë. Jo. Nuk besoj që o mund të ikë. Shikon nga kjo intervistë që bëmë ne bashkë. Ti ke kaq shumë për të treguar. E por kaq shumë për të treguar. Nuk je thjesht ajo rekordmenja, kampionja e madhe me kaq shumë medalje. Edhe duam një duar të vëdit fort për Klodiana Shenën. Ishte të najsi dhe ishte një surprizë jashtëzakonisht e madhe me mamin që më bërë dhe nuk e di kush e ka bërë këtë. Sepse kemi mami... gazetarë dhe staf të jashtëzakonshëm, kaq po them. Absolutisht, e di, të njoh dhe e di se sa dhe pak jo, më parë. Jo, po ti vetëm mua, nuk je ata pas kuindave. Jo, absolut, po stafin e bën shefja, kështu që okay, kemi autoren dhe gazetar edhe regjisor fantastik. Ju përshëndes, ju dua t'i falenderoj shumë për këtë surprizën, të përshëndes shumë e dashur, ju përshëndes dhe juve, një vit të mbarë. Mbyllim me një duar trokite për Klodiana Shani. Faleminderit që ishe shumë një kënaqësi zakonisht. Fundisht që unë pashë se si sa e do për të ishte në fjallë belin, mund të rrethoja me duar. Më kupton? Ose krahët, ishte gjë shumë ekstreme.